কুর জিস্রুপিতি মুঙ্গনি মুঙ্গন কুর কিয় জেমার তকর কন তকর কন আউযু বিল্লাহি মিনাশ শাইতানির রাজীম বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম আলহামদুলিল্লাহি রাব্বিল আলামিন হামদান কাসীরান তাইয়িবান মুবারাকান ফীহ والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي Gjitha falënderimet dhe lavdërimet ja shprehim vetëm Allahut Azza wa Jall. Vetëm Allahun e falënderojmë për çdo mirësi që na ka dhuruar. Vetëm prej Tij ndihmë kërkojmë për çdo nevojë që kemi në jetën tonë. Dhe vetëm nga Allahu Azza wa Jall kërkojmë falje për mëkatet tona. I dërgojmë salavatet dhe selamet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Familjes e ti të pastër dhe të ndershme, shokve të ti besnik dhe gjithve atyre të cilët ndjekin rrugën e tyre derin ditën e gjykimit, e lusim Allahun Azza wa Jall që edhe neve të na mundsoje që të jemi pasues të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Sonte me emrin e Allahut Azza wa Jall, do të mundohemi që ta komentojmë dhe ta shpjegojmë fjallën e Allahut Azza wa Jall, që është në Kurani Kerim në suratul Fatiha, në surën të cilën e ledzojmë shumë herë brenda natës dhe ditës, fjallën Iyyake na'budu, wa Iyyake nasta'in. Pra, do të mundohemi me shpjegue dhe komentue. Normal kur thojmë që do ta komentojmë, nuk ose komentojmë nga mendja jonë, po çdo herë kthehemi tek dietarët islam, tek komentatorët e Kuranikerimit dhe shohim se çfarë komente kanë dhënë dietarët në lidhje me këtë fjalë prej fjalëve të Allahut Azza wa Jall. Për këtë arsye inshallah do të mundohemi që ta shpjegojmë këtë fjalë që ne e lexojmë vazhdimisht brenda natës dhe ditës dhe nuk i takon në muslimanit dhe në muslimanës që ta lexojë një fjalë me 10 herë apo me 100 herë brenda natës dhe ditës dhe mos ta din se çka po shprehen dhe se çka është duke e thonë. Gjithashtu, pse dona që t'i shpjegojmë këtë fjalë? Për shkak se kemi dëshirë që ibadetin që ja bëjmë Allahut Azza wa Jall, adhurimin që ja bëjmë Allahut Azza wa Jall, t'ja bëjmë me dituri. Pra ta dim se si pe adhurojmë Allahun të bareke wa ta'ala. Sa i përket fjalës Iyyake na'budu. Iyyake na'budu. Çka thona na kur thona Iyyake na'budu? Çka thona na kur thona Iyyake na'budu? Na i thona Allahut Azza wa Jall, o Zoti jon, na vetëm ty të adhurojmë. Iyyake na'budu wa iyyake nasta'in, vetëm ty të adhurojmë dhe vetëm nga ti ndihmë kërkojmë. Kur thona Iyyake na'budu, thona ty të adhurojmë dhe nuk e adhurojmë dikon tjetër posteje. Ty të adhurojmë dhe nuk e adhurojmë dikon tjetër posteje. Dhe nga ti ndihmë kërkojmë dhe nuk kërkojmë ndihmë nga dikush tjetër posteje. Ata që e njohin gjuhën arabe e din se në sens duhet me thonë na'budu Iyyake ose nahnu na'budak. Mirë po, këtu kanë thonë djetarët islam se ka ardhë Iyyake na'budu.
Pra, ka ardh i jake para fjales na'budu. Pse? Për shkak të rëndësis që i ka i badetin dhe i Allahot Azza wa Jell. Dhe për shkak se hak i Allahot është më i rëndësishëm. Se ndima që do të më në ardhë neve, pra është para prim fjala i jake na'budu. E nuk i thona Allahot Azza wa Jell na'budu i jake. Gjithashtu, sa i përket fjales i jake na'budu, në gjuhën arabe kur thuash i jake na'budu, dhe me thanë, na pi thona Allahot Azza wa Jell, o Zot, na ty pët adhurojmë, na ty pët adhurojmë, pra, qka pa thona? Na, na ty pët adhurojmë, nuk pi thona këtu Allahot i jake na'budu, vetëm ty unë pët adhuroj, po pi thona i jake na'budu, vetëm ty na pët adhurojmë. Pra është në formën e shumësit. Thona, nëse thona në formën e njësit, thona i jaken, i jake a'budu. Dhe me thonë, une, vetëm ty, unë të adhuroj. Mirë po këtu, Allah në ka mësua që na mi thonë Allahot, i jaken a'budu. Na vetëm ty të adhurojm. Pra na, jo vetëm une, po ne, vetëm ty të adhurojm. Kanë thënë djetarët islam, pse ka ardhë në formën e shumësit, i jake na'budu? Kanë thënë për shkak se, i badeti më i mirë që i bëhet Allahut Azza wa Jell, është kur bëhet në mënyrë të përbashkët. I badeti më i mirë që i bëhet Allahut Azza wa Jell, është kur bëhet në mënyrë të përbashkët. Por ato pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë, namazi me xhamat është më me vlerë se sa namazin që e falish vetën 25 herë apo me një transmetim tjetër 27 herë. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë, namazin të cilin e falish me xhamat është në krahasim me namazin që e falish vetën, thotë është më me vlerë se sa 25 herë apo me një transmetim tjetër 27 herë. Pra ibadeti, kur bëhet në mënyrë të përbashkët, është më me vlerë se sa kur e bën vetën. Për këtë arsye Allahu na mëson dhe na thot, kur ti lutesh Allahut në këtë rast na ka mësuar dhe na ka thonë që na më lut Allahut dhe më thon iyyaka na'budu. Na vetëm ty të adhurojmë. Es na ka mësuar më thon iyyaka na'budu, vetëm ty unë të adhuroj. Po iyyaka na'budu, vetëm ty ne të adhurojmë. Gjithashtu kanë thënë se pse Allahu ka thënë në mënyrë në këtë mënyrë. Pra na kur pi thonë Allahu pi thonë në shumës, vetëm ty ne të adhurojmë. Kanë thënë për shkak se vetëm të bashkuar mundim me qëndruen dinin e Allahut Azza wa Jell. Vetëm të bashkuar mundim me qëndruen dinin e Allahut. Vetëm të bashkuar mundim me fitue dhe me nga një dhuje ndaj armiqve të Allahut dhe ndaj sprovave të shumta që muj me i pas në këtë dynja. Pra, Allahu Azza wa Jell në ka mësua dhe në ka thonë që na mjë lutë Allahut me këtë mënyrë edhe me i thonë i jake na budu, o Zotion, na vetëm ty të adhurojmë. Pra, jo, unë vetëm ty të adhurojmë, por ne vetëm ty të adhurojmë. Gjithashtu kanë thonë, prej kuptimit fjales i jake na'budu, qka dhe me thonë? Qka dhe me thonë fjale i jake na'budu? Kanë thonë djetarët islam, pse ka ardh i jake na'budu, pasta i jake nësta'in, kanë thonë atate cilët, e kompletojnë ibadetin e tyre ndaj Allahut, ata të cilët ja japin hakin ibadetit ndaj Allahut Azza wa Jell, kanë thonë atëherë, edhe Allahu Azza wa Jell do t'ja u plotësoje ndihmën atyre. Ata të cilët ja japin hakin ibadetit ndaj Allahut Azza wa Jell, edhe Allahu do t'ja u jepa hakin, do t'ju ndihmoje, ashtu siç e kanë bën ibadetin dhe adhurimin ndaj Allahut Tebareke ve Teala.
Për këtë arsye, nëse e shohësh se në jetën tënde po i kërkosh ndihmë Allahut dhe nuk po e shohësh ndihmën e Allahut ndaj teje, dije se ti nuk je të përkryje ibadetin ndaj Allahut të lartësuar. Për shkak se sa e përkryjsh ibadetin, qaq më shumë do të vjenë ndihma e Allahut ndaj teje. Sa je i përkushtuar në ibadetin ndaj Allahut, aq do të vjenë edhe ndihma e Allahut ndaj teje. Sa ti je neglizhent ndaj ibadeteve të Allahut, qaq më pak do të vjenë ndihma e Allahut ndaj teje. Për këtë arsye, nëse ke dëshirë që çdo herë ndihma e Allahut t'jetë te ti, edhe nëse ke dëshirë që ndihma e Allahut t'jetë e përkryer tek ti, atëherë mundohu që edhe ti me përkryje ibadetin ndaj Allahut të lartësuar. Gjithashtu, kam thënë dietarët, pse është përmend fjala iyyake na'budu, pra vetëm ty të adhurojmë, para fjalës iyyake nasta'in, vetëm nga ti ndihmë kërkojmë. Kam thënë për shkak se haki Allahut është ma meritor që më unkryje. Haki Allahut është ma meritor që më unkryje. Urdhnin që Allahu na ka obligua me unkryje është ma meritor se sa çdo pun tjetër, se sa çdo gjë tjetër në këtë dynjë. Për ato, është një fjalë e njohur në popull që thënë, ka thonë Allahu, me hakin tem hajde, e me hakin e robit mos hajde. Është një fjalë që përmendet në popull. E thënë, kurse Allahu ka thonë, që me hakin tem hajde, e me hakin e robit tem mos hajde. Kjo nuk është e vërtet. Kjo është e shpifur dhe është rënë. Kjo nuk është e vërtet. Allahu nuk ka thonë hajde me hakin tem. Edhe asë nuk ka thonë hajde me hakin e robit tem. Allah ka thonë mos hajde asë me hakin tem, asë me hakin e robit tem. Pra nuk është e vërtit se Allah ka thonë me hakin tem hajde dhe me hakin e robit tem mos hajde. Jo, Allahu i ka lyp hakët e ti që me adhurua Allahun të bareke vë të ala. Allah ka thonë që ti me inkryjë namazin në kohën e vete në mënyrën e duhur. Allah ka thonë që ku të kje pasoni dhe ku të blëtësësh kushtet e zëqatit me dhonë zëqatin. Ska thonë, mos e jepë se unë të fali. Allah ka thonë që me inkryje agjerimin e mujtë Ramazanit, nëse nuk je smund, apo nëse nuk je uthtarë, kështu më rrasë, shënë regula. Allah s'ka thonë, mos e agjeron, për të abon e obligim, për ti mos e agjeron. Jo, s'ka thonë, ku ka kështu argumente. Allah nuk ka thonë, unë për të abon e obligim haqin, ku t'i blëtësësh kushtet, për ti si dush më shko, ku ka ashtu. Allah nuk ka thonë, hajde me hakin tem. Allah të ka obligua me inkryje hakët e Allahut Azza wa Jall. Dhe Allah të ka obligua që me inkryje dhe hakët ndaj njerëzve që i kije. Pra, kjo fjalë që është e përhapur, se Allah ka thonë hajde me hakin tem e mos hajde me hakin e robit tem, kjo është e shpifur dhe kjo nuk është e vërtet. Për këtë arsye, është paraprim fjala iyyake na'budu. Vetëm ty të adhurojmë. Për shkak se haki Allahut është më meritor se çdo hak tjetër. Për shkak të rëndësisë të hakit të Allahut, domethënë është ka fjala iyyake na'budu, pra vetëm ty na o Zot të adhurojmë. Gjithashtu, prej kuptimeve iyyake na'budu është, kanë thënë dietarët islam, iyyake nuwahhiduk, vetëm ty të njëhtësojmë. Wa nakhafu wa narju. O Zotë jonë, na vetëm ty të njëhtësojmë. Vetëm nga ti kemi frikë. Dhe vetëm nga ti kemi shpresë. Dhe nuk kemi frikë nga dikush tjetër. Dhe nuk shpresojmë nga dikush tjetër. Dhe as nuk e njëhtësojmë dikon tjetër. Prej kuptimeve të fjalës, iyyake na'budu, është, o Zot, na vetëm ty të njëhsojmë. Vetëm nga ti frigohemi, dhe vetëm nga ti shpresojmë, dhe nuk e njëhsojmë askont posteje, dhe nuk kemi frik nga askush posteje,
edhe nuk shpresojmë nga askush tjetër posteje. Wa iyyaka nasta'in, o Zot jon, na vetëm nga ti ndihmë kërkojmë, që ti të na ndihmosh që të adhurojmë ty në mënyrën më të mirë, edhe vetëm nga ti ndihmë kërkojmë për çdo gjendje dhe për çdo hall që kemi në jetën tonë. Thot Qatade, njëri prej dietarëve islam, prej komentatorëve të Kuranit Kerimit, kuptimi i fjalës iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, thot Qatade, Allahu Azza wa Jall me këtë fjalë na thot, na urdhënon që na të jemi të sinqert kur t'ja bëjmë ibadetin Allahut. Allah na urdhënon që na të jemi të sinqert kur ta falim namazin, ta bëjmë për Allahun, kur ta japim zekatin, ta japim për Allahun, kur ta agjerim Ramazanin, ta agjerim për Allahun, kur shkem në haç, shkem për Allahun Azza wa Jall. Edhe Allahu Azza wa Jall thot Qatade, na urdhënon që na t'i kërkojmë ndihmë Allahut për çdo çështje që ne e posedojmë këtë dynjë, për çdo çështje që ne kemi nevojën këtë dynjë. Pra fjala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, do të thonë, o Zoti jon, na vetëm ty të adhurojmë dhe na vetëm na jemi të sinqert në adhurimin që ta bëjmë ty, dhe Allahu na urdhënon që na të jemi të sinqert me adhurimin ndaj Atij. Wa iyyaka nasta'in, dhe na vetëm nga ti kërkojmë ndihmë. Gjithashtu, prej kuptimeve të fjalës iyyaka na'budu, kanë thënë dietarët islam, fjala iyyaka na'budu, dhe me thënë, kur e thosh fjalën iyyaka na'budu, ti thosh, une vetëm ty o Allah të adhuroj, edhe une heki dorë nga shirku. Vetëm ty të adhuroj, edhe unë e heki dorë nga shirku. Nuk të bëj ty shok në adhurim. Kur e thuash fjalën iyyaka na'budu, ti thuash Allahut Azza wa Jall, o Zot, unë vetëm ty të adhuroj, edhe unë e heki dorë nga shirku, dhe nuk të bëj ty shok në adhurim. Ndërsa kur e thuash fjalën iyyaka nasta'in, ti çka bosh? Ti i thuash Allahut, une vetëm nga ti ndihmë kërkoj. Vetëm nga ti ndihmë kërkoj. Dhe nuk ka ndryshim apo fuqi vetëm se me ty. Dhe kur e thuash fjalën iyyaka nasta'in, ti çka bosh? Ti kret çështjen tënde dhe e kthesh te Allahu Azza wa Jall. Pra pa ndihmën e Allahut ti nuk mujsh me bë asgjë në këtë dynjë. Gjithashtu, prej kuptimit fjalëve iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, thot Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah thot për fjalën iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, thot kur thot robi iyyaka na'budu, ky çka bën? Thot me këtë fjalë kur e shprehën, thot ky e largon syefatsin. Kur thot robi iyyaka na'budu, ky me këtë fjalë, nëse e thot pi zemrës, sinqerisht, me dituri, me bindje, thot ky e largon syefatsin prej vetës ti. Kjo e pengon nga syefatsia, se adhurimin e bën për Allahun, jo për dikon tjetër. E nëse e bosh për Allahun, je i sinqert, nëse e bosh për dikon tjetër, ki e syë e fatësi një badet. Për këtë arsye, thot Ibn Taymija, kur e thosh fjallën një jake në abudu, ti e largosh syë e fatësi në tënde, edhe e bosh i badetin sinqerisht për Allahun e lartësuar. Edhe, kë fjallët pengon ty nga syë e fatësia nëse e thosh pi zamrës tënde, edhe nëse e thosh me dituri dhe me bindje. Ndërsa, thot Ibn Taymija, kur ta thosh fjalën iyyaka nasta'in, vetëm nga ti ndihmë kërkojmë, ti me këtë fjalë që e shprehesh e largosh mendje madhësinë tënde. Thot Ibn Taymija. Kur e thosh fjalën iyyaka nasta'in, ti thosh Allahut, o Zot, unë vetëm nga ti ndihmë kërkoj. E me këto ti e largosh
mendjemasin. Qysh largohet mendjemasia se thosht i jake në stain? Qysh largohet? Se ti për i thosh Allahot, unë veç prej teje ndim kërkoj. Ti për e këthesh qeshqen të Allahu. Ti për e dish se nuk mundon mund kryen një pun pa leje në Allahot. Për këtë arsye ti për i largosh mendjemasin. Se ti s'po je krye lartë dhe mendje madhë dhe me thanë me një farë mënyrë s'kam nevoj për Allahun. Po ti, po përkushtohosh për Allahun dhe pedi se qeshtjen tënde dhe mundën vetëm Allahun me inkryje dhe me të ndimua. Edhe ti, po ja përshkrush fuqin Allahun të lartësuar dhe pëdush i jake në stain, o Zot, po marë parasysh se që kam ke dhuruë ti dhe ku ku mund të në me mri, pa ndimën tënde nuk muj me bo asë gjanë. Pa ndimën tënë do nësëmuj asynët e mi me i qelë dhe me i mshelë. Pa ndimën tënë do nuk muj me marë frymë. Pa ndimën tënë do nuk muj me bon levizjen më të vogël. Ane se tim ke dhonë mu pozita dhe mundësit ndryshme dhe ku mund më arritë, ku mund më arritë. A mund pa ty, pa ndimën tënë dhe. Pa fuqin tonë do nuk muj asynin ta me hapë dhe me mbyllë. Pra ti me këtë fjalë e largosh me ndjemadhësin tonë dhe qeshtjen jalosh Allahut azze vë gjellë dhe madhërish Allahun të bareke vë të ala. Gjithashtu, sa i përkit fjalës i jake në abudu e i jake në stain, thot Shekhu l-Islami ben Tejmia, thot i ben Tejmia, thot kam hulumtuë, kam kërkuar që ta gjoj se cila është duaja me dobishme që robi mundan me jabon Allahot të lartësuar. Thot i bëntej mija. Thot kam hulumtue, kam kërkuar në libra edhe në dituri se cila është duaja me dobishme që robi mundan me jabon Allahot të lartësuar. Me cilën lutje është ma mirë me ju lutë Allahot. Edhe cila është lutja më e dobishme që robi mundën me jabon Allahut të lartësuar. Thot dhe e pash, dhe vërtetova dhe u binda, se lutja më e mirë që robi mundën me jabon Allahut të lartësuar është fjala Iyyaka na'budu wa Iyyaka nasta'in. Lutja më e mirë dhe lutja më e përkryer dhe lutja ma gjithë përfshirëse, që robi mundën me jabo Allahu të lartësuar, si pas i bëntejmijën sot është fjala, i jake në abudu, vë i jake në stain. Vetëm ty, o Zot, jam unë të adhëroj, dhe vetëm nga ti ndim kërkoj për gjdo nevoj që kam një jetën time. Vetëm ty, o Zot, jam të adhëroj, dhe nuk e adhuroj askon të posteje, nuk e njehsoj askon të posteje, nuk kam frik nga askush posteje, nuk shpresoj nga askush posteje, u i jake në stein, dhe nuk i kërkoj ndim askuj posteje, po vetëm ty të kërkoj ndim, se vetëm ti ai cili mush me mdihmu e mu, dhe askush tjetër. Pra, Ibn Tejmia thot se ai cili i lutet Allahut dhe e bën këtë dua dhe ai që falet namaz, ai është duke ja bën duan më të mirë Allahut të lartësuar. Kur i thot Iyyaka na'budu wa Iyyaka nasta'in, vetëm ty o Zot jon të adhurojmë dhe vetëm prej teje ndihmë kërkojmë për çdo nevojë që kemi në jetën tonë. Gjithashtu kanë thënë dietarët islam se ai i cili ja jep hakin i badetit ndaj Allahut. Ai cili e plotson i badetin e ti ndaj Allahut të lartësuar. Ai cili mundohet me bo i badetin në formën matë përkryet. Kanë thonë djetarët islam, sa Allahu atë njeri do të boje që tjetë i lumtur në këtë dynja dhe në akhiret. Ai cili e plotson i badetin e ti ndaj Allahut. A i cili e përkryen i badetin e ti ndaj Allahot sa ka mundësi si njeri me përkryen.
Allahu do të bëjë që tjetë ajë prej të lumëturit në këtë dënja dhe në akhiret. Allahu do t'ja zgjeroje gjoksë në ti. Allahu do t'ja qëtësoje mendje në ti, jetë në ti. Allahu do t'ja qëtësoje shpirtin në ti. Allahu do t'a nderoje aton këtë dënja dhe në akhiret. Ai cili e përkryen ibadetin e ti. Ai cili e falen namazin që është dënë Allahu, jo që është dënë ai. Ai cili e falen namazin kur dënë Allahu dhe jo kur dënë ai. Ai cili e jep zekatin si që ka kërkua Allahu. Ai cili e agjeron Ramazanin si që ka kërkua Allahu. Ai cili e nkryen haxhin. Ai cili e nkryen urnat që Allahu ka obligue dhe largohet nga ndalesat që Allahu ka ndalue. Allahu ato do ta bëjë të jetë i gëzuar dhe i lumtur në këtë dynjë dhe në ahiret. Allahu ati do t'ja zgjeroje gjoksin. Allahu ato do t'a qetësoje. Allahu do t'ja qetësoje mendjen e ti, do t'a bëjnë që t'jetë rahat mendjen e ti. Allahu do t'ja qetësoje shpirtin e ti. Allahu do t'a nderoje ato në këtë dynja dhe në botën tjetër. Për këtë arsye, nëse ke dëshirë me qenë i gëzuar dhe i lumtur në dynja dhe në ahiret, nëse ke dëshirë me pas me të zgjeruar gjoksi jot, nëse ke dëshirë me qenë i kthjellët mendjen tënde dhe i qetë, nëse ke dëshirë me pas shpirtin e qetë, nëse ke dëshirë mu koni nderuam këtë dynja dhe në ahiret, atër mundohu që ta përkryjsh ibadetin që ja bënsh Allahu të lartësuar. Mundohu që ta përkryjsh ibadetin që ta ka kërkua Allahu i lartësuar. Për shkak se vetëm këtë mënyrë do të mujsh me kanë i qetë dhe i lumtur në dënja dhe në akhiret. Për ndryshe, pa marë parasysh se qëfar rrugë ndjekish, pa marë parasysh se qëfar përzita arrish, pa marë parasysh se qëfar pasoni i posedon, nuk mujsh me qenë i lumtur dhe i gëzuam dënja dhe në akhiret, nëse ti ke bo hile një ibadetin ndaj Allahut të bareke vë të ala. Gjithashtu kanë thonë djetarët islam, nëse duash me plëtsua ibadetin ndaj Allahut, nëse ke dëshirë që ibadeti ytë mu kanë i plëtsuam dhe i bom tamam ndaj Allahut të bareke vë të ala, kanë thonë ibadeti bohët tamam nëse i plëtsosh këto dy kushte. Pa i plëtsua këto dy kushte nuk mujsh me përkryje i badetin tëndë. E ato kushtet janë me plëtsua dashurin tënde ndaj Allahot. Nëse duesh me përkryje i badetin ndaj Allahot, duesh me plëtsua këto dy kushte. E para, duesh me plëtsua dashurin tënde ndaj Allahot. Duhet që në zemrën tënde askush mos më kanë më i dashur se Allahu i lartësuar. Duhet që në zemrën tënde mos më kanë dikush më i dashur se sa Allahu i lartësuar. Dhe gjithashtu e dyta është që duhesh më i përul dhe më i nënshtrua Allahu të lartësuar. Pa e mbush zemrën tënde me dashuri ndaj Allahut dhe pa ju përul dhe pa ju nënshtrua Allahut e nuk mush me plëcua i badetin ndaj Allahut. Pa e mbush zemrën tënde me dashuri ndaj Allahut dhe pa ju përrull dhe pa ju nënshtrua Allahut, nuk mujsh ti me plëcua i badetin tënd ndaj Allahut të bareke vë të ala. Pra nëse dënë që me plëcua i badetin, duesh që në zemrën tënde Allahu azza wa jall tjetë me i dashur se gjithë shka tjetër në këtë dunja. Dhe nëse duesh me plëcua i badetin, ti duesh me ju përrull Allahut dhe me ju nënshtrua Allahut të bareke vë të ala. Gjithashtu, sa i përket ibadetit, pra fjallës Allah që Allah në tha, i jake na budu, o Zot na vetëm ty të adhurojmë. Qka dhe me thonë adhurim? Qka dhe me thonë adhurim, ibadet? Qka dhe me thonë? Disa njërës tëjnë, puna është ibadet. Disa njërës tëjnë, edhe ke fjallë është e përhapër në mesin e poplit, edhe thënë, puna është ibadet. E inshallah, tash të të shikojmë se puna a është ibadet, apo nuk është ibadet. Apo, qka është ibadet?
Nëse kuptojmë çka është ibadet, pastaj e shohim puna, a është ibadet apo nuk është ibadet. Ibadet është ismun jami'un. Është një emër i cili përmbledh li kulli ma yuhibbuhu Allahu wa yardahu. Ibadet është çdo send që don Allahu dhe është i kënaqur me ato. Ibadet do të thonë çdo fjalë apo vepër që e don Allahu dhe që është i kënaqur Allahu me atë fjalë apo me atë vepër, qoftë fjala apo vepra e jashtme apo e mbrëmshme. Për shembull, a është Allahu i kënaqur ti me fal namazin? Po, namazi është ibadet. A është Allahu i kënaqur ti me dhën zekatin? Po, zekati është ibadet. A është i kënaqur Allahu që ti më agjëro muajin e Ramazanit? Po, atëherë agjërimi i muajit Ramazanit është ibadet. A është i kënaqur Allahu që ti më i respektuo prindrit tu? Po, atëherë respektimi i prindërve tu është ibadet. A është Allahu i kënaqur që ti mu marrë me një nevojë dikuj, me ndihmue dikuj dhe me nda kohë dhe me hargju energji për ato? A është i kënaqur Allahu? Po, atëherë mu marrë me dikon dhe me darë energji për dikon të është ibadet. A është i kënaqur Allahu që ti, kur të vjen në koha me pushue mas lodhjes tënde të madhe, që ti me pushue, është i kënaqur Allahu? Atëherë dhe ky pushimi është ibadet. Edhe gjumi ka njëherë mundën më konë një badet që shka thonë Muadh ibn Xhebeli. Për shkak se, njëherë ju pushon dhe me pyjtë pëse pushon, thot pushoj se duhet jemi përkushtuat ku ta fali namazin. E me këtë lodhje nuk po muj me e bo namazin me përkushtim. Pra ky flan që më konë i koncentruat dhe i përkushtuat mirë namaz. Atër edhe këtë gjumin që e bon që shka thonë Muadh ibn Xhebeli, është i badet. Ibadet është çdo sand që don Allahu dhe që është i kënaqur. E, Allahu është i kënaqur që ti me punue dhe mos me e falë namazin? Allahu është i kënaqur ti me punue dhe mos me e falë namazin? Është i kënaqur? Allahu nuk është i kënaqur. Në këtë rast puna nuk është ibadet, po puna është haram. E a është i kënaqur Allahu që ti mu fal edhe pastaj me punue? Dhe kur vjen e koha namazit ti mu fal dhe pas namazit prap me punue? Dhe kur vjen e koha namazit ti mu fal dhe pas namazit prap me punue? A është i kënaqur Allahu? Në këtë rast puna bëhet ibadet. Nëse ti e fal namazin dhe punon, kur vjen e koha namazit e falish namazin, pastaj të më dhëmë prap e kthesh punës tënde, a është i kënaqur Allahu në këtë mënyrë me ty? Po, atër në këtë rast puna është ibadet që ja bënsh Allahu të lartësuar. Ndërsa, a është i kënaqur Allahu që ti në qohë është në mëngjes edhe nuk e falisht namazin dhe drejtën punë dhe vjen koha drekës të nuk e falisht namazin dhe vazhdojsh punën tënde? Vjen koha e kindis të nuk e falisht namazin dhe vazhdojsh punën tënde? E kështu më radh, vjen koha akshomit, nuk e fal namazin dhe vazhdojsh punën tënde? A është i kënaqur në këtë mënyrë Allahu? A është i kënaqur Allahu që ti më punua dhe mos më fal namazin? Përgjigjja është se Allahu nuk është i kënaqur, atëherë pra në këtë rast puna nuk është ibadet që ja bësh Allahut të lartësuar. Po në këtë rast puna është ibadet që ja bësh shejtanit të mallkuar. Ti nëse punosh duke mos e fal namazin, ti je duke adhuruar shejtanin e mallkuar e nuk je duke adhuruar Allahun e madhruar. Ti nëse punosh dhe nuk e falish namazin, ti je duke adhuruar shejtanin e mallkuar e nuk je duke adhuruar Allahun te bareke ve teala. Pra, ibadet është çdo sand që e don Allahu dhe është i kënaqur. Çdo sand që e don Allahu dhe është i kënaqur. Qoftë jashtëm apo e mbrëmshëm, e përmendëm të jashtëm, namazi është ibadet i jashtëm. Është vepër që e donë Allahu dhe që Allahu është i kënaqur. Ndërsa e mbrëmshme, ibadeti i mbrëmshëm që e donë Allahu dhe që është i kënaqur, është ti me dashur Allahun dhe pejgamberin e Allahut.
tim nëse e dën Allahun dhe nëse e dën pejgamberin e Allahut, ti dhe më thonë, je të adhuru Allahun dhe je duke i bojnë ibadet Allahut. Ti, nëse ke frikë nga Allahun, nga dënimi Allahut, ti nëse shpreson nga Allahut, ti nëse i mbështetesh Allahut, ti nëse je i kënaqet me zemrën tonë dhe me caktimin e Allahut, ti në ketë me këto vepra, të mbrëmshme po e adhuron Allahun e lartësuar. Edhe njerë, ti nëse e donë Allahun dhe të dërguar në Allahut, ti nëse ke frikë nga Allahu dhe nga dënimi i ti, ti nëse shpreson nga Allahu, ti nëse i mbështetesh Allahut, ti nëse je i kënaqur me caktimin e Allahut, ti je duke i bën ibadet Allahut me këto vepra dhe je duke adhuruar Allahun. Për shkak se Allahu është i kënaqur që ti më dash Allahun dhe të dërguar në ti, Allahu është i kënaqur që ti më pas frikë nga dënimi i Allahut, Allahu është i kënaqur që ti më shpresuan nga Allahu, Allahu është i kënaqur që ti më mbështet Allahut, Allahu është i kënaqur me ty nëse ti kënaqesh me caktimin e Allahut. Pra ibadet është çdo sant që e don Allahu dhe është i kënaqur. Ibadet është çdo sant që e don Allahu dhe është i kënaqur. Qoftë ajo vepër e jashtme apo e mbrëmshme. Vepër e jashtme është namazi, zekati, agjerimi, haxhi, respektimi prindërve, sadakaja e kështu me radhë. Vepër e mbrëmshme është me dashur Allahun, me dashur pejgamberin e Allahut, me mbështet Allahut, me pas frikë nga Allahu, me shpresuar nga Allahu, mu kënaq me caktimin e Allahut. Pra ibadet kjo është, çdo sant që e don Allahu, do të kënaqur prej fjalëve apo veprave. Nëse ti folish fjalë të mira, a kënaqet Allahu? Po, është ibadet me fol fjalë të mira. Nëse folish fjalë të këqija, a kënaqet Allahu? Jo. Kush kënaqet? Shejtani. Atëherë ti je duke i bën ibadet shejtanit. Je, domethënë, duke adhuruar shejtanin e mallkuar Allahu Azza wa Jell na rujt. Nëse folish fjalë të mira, a është i kënaqur Allahu? Po, atëherë nëse folish fjalë të mira, me i kënaqur musliman ti je duke i bën ibadet Allahut. Ndërsa, nëse folish fjalë të këqija, a është i kënaqur Allahu? Jo, atëherë nuk është ibadet. Pra ibadet është çdo sant që e don Allahu dhe është i kënaqur Allahu i lartësuar. Sa i përket ibadetit, o munduam me shpjeguar me fjalë dietarëve islam se çka është ibadet. Dhe për fund dua që ti përmendi disa ajete të Kur'anit Kerimit që Allahu Azza wa Jell na porositën Kur'anit Kerim që na mos ta adhurojmë askund pos Allahut te bareke ve taala. Thot Allahu Azza wa Jell: "Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din." Thot Allahu, dhe njerëzit dhe gjinët nuk janë të urdhëruar për diçka tjetër në këtë dynjë, vetëm se që ta adhurojnë Allahun e lartësuar me adhurim të sinqert. Allahu thot, njerëzit dhe gjinët nuk janë të urdhëruar për diçka tjetër në këtë dynjë, vetëm që ta adhurojnë Allahun e lartësuar. Gjithashtu Allahu thot me një ajet tjetër në Kur'anin e Kerim: وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Edhe nuk i kemi kriju njerëzit dhe gjinët për diçka tjetër në këtë dynjë. Nuk i kemi kriju njerëzit dhe gjinët që ata mu defrua dhe me bo qka të dëjnë ata në këtë dynjë, edhe pastaj ata askuj mos me i dhonë llogari për veprat e tyne. Por jo, qëllimi pse Allahu na ka kriju neve në këtë dynjë, a që ne me adhurua Allahu në lartësuar. Qëllimi pse Allahu na ka kriju neve në këtë dynjë, është që na me adhurua Allahun të bareke ve taala. Gjithashtu Allahu të regon me një ajet tjetër në Kur'an i Kerim: Wa laqad ba'athna fi kulli ummetin rasula. Edhe na, gjdo ummetit i kemi dërguar pejgamber, edhe i kemi porosit ata pejgambert që me i thirë njerëzit dhe mi thonë: Eni ibudullaha wa jtani buttagut. Adhuroni Allahun dhe largoni ju tagutit. Thot Allahu Azza wa Jell: Wa laqad ba'athna fi kulli ummetin rasula. Dhe na çdo popullit i kemi dërguar pejgamber, dhe i kemi porosit këta pejgamber që me i thirr popujt e tyne dhe me ju thon: Eni ibudullah. Adhuroni Allahun Azza wa Jell.
Adhuron Allahun dhe largonu prej çdo adhurimi tjetër pos adhurimit Allahut të bareke ve taala. Pra Allah çdo pejgamberi që e ka dërguar, e ka dërguar që me i thirë njerëzit me adhurua Allahun të bareke ve taala dhe me u largue nga çdo adhurimi tjetër pos adhurimit të Allahut të bareke ve taala, për shkak se Allahu është i vetmi i cili e meriton të adhurohet dhe askush tjetër nuk meriton të adhurohet pos Allahut Azza wa Jall. Gjithashtu, sa i përket ibadetit, transmeton Imam Bukhariu dhe Muslimi nga Muadh ibn Jebeli radiallahu anhu. Thot Muadh ibn Jebeli, një ditë prej ditëve isha me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Një ditë prej ditëve isha me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam më drejtua dhe më tha: "Ja Muadh, tha o Muadh, tha e te dri me hakullahi alel ibad, tha a e dish tha se cili një haki Allahut prej robëve ti, wa me hakull ibad alallah, dhe a dish se cili një haki Allahut ndaj robëve ti." Muadh ibn Jebeli tha: "Allahu wa rasuluhu a'lam." Tha ja rasul Allah, tha Allahu dhe i dërguar i ti e din mas miri se cili është haki i Allahut nga njerëzit, edhe se cili është haki Allahut nga njerëzve. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tregon Muadh ibn Jebelit dhe umetit ti deri në ditën e kiametit. Ja tregon se cili është haki i Allahut që duhet njerëzit me dhon hakin e Allahut. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Fa inna haqqa Allahi 'ala al-'ibad an ya'buduhu." Thot haki i Allahut nga robët e tij janë që ata të adhurojnë Allahun e lartësuar. Haki i Allahut te robët e tij janë që robët e tij duhet me adhurua Allahun e lartësuar dhe mos me i bën shok Allahut në adhurim. Pastaj tha: "E haki i Allahut ndaj robëve të tij janë që Allahu mos mi dënua robët e tij nëse ata nuk i bëjnë shok Allahut në adhurim." Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i tha Muadh ibn Jebelit, tha o Muadh, a e din se cili është haki i Allahut te robët e tij? Apo e dini se a e di se robët e Allahut çfarë haki kanë ndaj Allahut? Dhe a e di se cili është haki i robëve prej Allahut? Apo Allahu çka ju dhuron robëve të tij? Muadh ibn Jebeli i tha: "Allahu dhe i dërguari i tij e din më mirë." Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: "Haki i Allahut te robët e tij, apo robët e kanë hak ndaj Allahut që me adhurua Allahun dhe mos me i bën ati shok në adhurim. Ndërsa haki i Allahut ndaj robëve të tij që Allahu mos me i dënua ata robët e cilët e adhurojnë Allahun dhe nuk i bëjnë shok Allahut në adhurim." E lusim Allahun Azza wa Jall me emrat e tij të bukur dhe cilësitë e tij të larta që të na bëjë nga ata robë të cilët e adhurojnë Allahun Azza wa Jall ashtu siç e meriton Allahu me u adhurue. Pra kjo është kuptimi i fjalës së Allahut Azza wa Jall: "Iyyaka na'budu", o Zot jon, na vetëm ty të adhurojmë. "Wa iyyaka nasta'in", dhe vetëm nga ti ndihmë kërkojmë. وأقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم والحمد لله رب العالمين وسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك كور جثروبي تي منغاني منغان كور كيو زمر تكركون تكركون